Pak njatësie nga mos regulimi infrastrukturës të dëmtuar nga vërshimet, banorët e Porojt dhe Gjepqishtit të Tetovës kanë bllokuar sot rrugën rajonale Tetov-Jazhinc. Ata thonë se edhe 3 muaj pas vërshimeve infrastruktura rrugore ka mbetur e dëmtuar. Ata kanë paralajmëruar se do të vazhdojnë me protesta derisa institucionet të realizojnë investimet e premtuara. Banorët e Porojt dhe Gjepqishtit bllokuan rrugën regionale Tetov-Jazhinc. Si shprejnë ata dhe 3 muaj pas vërshimeve institucionet lokale dhe ato qendrore nuk kanë intervenuar në regulimin e infrastrukturës dhe fshati vazhdon të mbetet i ndarë në dy pjesë. Situata këtu është alarmante, jo alarmante, po është mase alarmante. Në mos dash zoti që edhe një vërshim tjetër edhe mund të shkakton këfasoja fatale për 10.000 banorë të fshatit Porojt dhe ati Gjepqisht. Në bazdore për pushtetit i në lonë bazdore në që 100 vjetë, jo sëjt. Mirë për sëjt në ka ardhen shansa se s'këna pas mësaj për para me ngrit kokën, me ngrit. Vetëm me premtime në kanë mashtru. Nga ana tjetër, krerët e bashkësive lokale të Porojt dhe Gjepqishtit thonë se banorët janë teje të mlefosur, pasi ata janë haruar nga institucionet dhe përkundër premtimeve se do të intervenohet në përmirësimin e infrastrukturës së dëmtuar nga vërshimet. Nuk kërkojmë lëmosh, ne kërkojmë që autoritetet përgjegjëse ta kryen punën e tyre për të cilën ata u zotuan vetë. Nëse pushteti lokal dhe ai qendror nuk do të marrin masa përkatëse, ne do të vazhdojmë me protestat tona. Unë ma kryesore kisha me u thonë kompetentëve, përgjegjësve të eliminohen pasojat e vërshimeve, të çlirohet popullata nga rreziku shëndetësor i punimeve, i biznesit dhe eventualisht nga rreziku i ndonjë vërshime tjetër e cila pa u pastru këtë teren, do të na kishë përfshije ende katastrofa në vendbanimet. Brenda 2 muajve, fshati Poroj është vërshuar diherë, edhe pos domeve të mëdha infrastrukturore ata kanë pasur edhe dëme imbujtësore, që deri më tani ende nuk janë kompenzuar. Ndërsa, krerët e bashkësive lokale të Gjepqishtit dhe Porojt kanë paralajmëruar se do të vazhdojnë me protesta, derisa institucionet të mendojnë seriozisht për këto vendbanime.